Vazhdoj me rrjedhën e emisionit pas musafirit të parë që kishim me kolegën time Gjananin, tani vazhdoj me pjesën tjetër me të ftuarit tanë special. Në këtë muaj në Itali, në qytetin e Romës është mbajtur konferencën ndërkombëtare ku ofroi një platformë të vlefshme për diskutime të thelluara mbi një sër dilemash dhe çështjet aktuale në fushat e ekonomisë, juridikut dhe inteligjencës artificiale. Por si ndikon inteligjenca artificiale në këto fushë? Pikërisht në studio kemi profesoreshën universitare Gjemile Saliu, që fituat edhe çmimin për punimin më të mirë në këtë konferencë në nivel ndërkombëtar. Përshëndetje profesoresh, mirë se erdhët në emisionin Ritmi i ditës. Përshëndetje zonja Rehan, mirë se ju gjeta. Atëherë mund të na thoni se çfarë përfaqëson konferenca ndërkombëtare dhe cilat ishin temat kryesore që u diskutuan apo u trajtuan në atë konferencë? Konferenca quheshte The ERAS Conference në gjuhën angleze dhe ishte në partneritet me ERAI Partnership, ERAI International, që është një eveniment global, kryesisht një organizatë globale, të cilët miren me organizimin e evenimenteve të tilla, konferencave, punëtorive, seminareve të ndryshme në aspekt global. Kryesisht do më thonë në Evropë, mirë po kemi edhe në shtetet aziatike, në Malezi, dhe gjithashtu edhe në United States of America, do më thonë në shtetet e bashkuara të Amerikës, dhe kryesisht mora pjesë bashkërisht me kolegën time Fatimen duke prezentuar punimin ton pikërisht në një shtet evropian, që është Italia, në kryeqytetin e Romës. Mund të na thoni se si ndihmoi pjesëmarrja juaj në këtë konferencë, po edhe në zhvillimin tuaj profesional, por edhe në atë akademik? Po ndihmoi shumë, nga që kryesisht njofton profesor nga gjithë shtetet e globit, gjithsesi nga gjithë shtetet e botës, do të thotë me të cilët edhe krijon kontakte, pastaj për bashkëpunime të më të tjeshme në mes universiteteve, mirë po edhe në mes teje dhe të tjerëve. Për shembull, kam pasur mundësinë të njoftoj profesoresha nga Gjeorgjia dhe nga Tajvani, me të cilat do të thotë kemi edhe komunikim nëpërmjet rrjeteve sociale dhe shpresojmë do të kemi edhe në të ardhmen ndonjë lloj bashkëpunimi në sferën tonë juridike dhe psikologjike, dhe në sferën psikologjike nga ana e kolegës time me të cilën edhe patëm punimin. Kështu që konferenca ndihmon jashtëzakonisht, nga që edhe ishte në gjuhën angleze, në ndihmon edhe në ngritjen profesionale, mirë po edhe në aspektin e krijimit të koneksioneve apo ndërlidhjeve në mes shteteve të tjera që kanë, domethënë, një lloj përparësi në aspektin shkencor dhe intelektual. Mund të na thoni se cilat ishin temat që u diskutuan apo më të rëndësishme gjatë kësaj konference? Domethënë, The ERAI International, që është një organizatë globale, zakonisht kyç e ka organizimin e evenimenteve në sferën e shkencave teknologjike, mirë po domethënë ka pjesë edhe profesorë të cilët janë pjesëtar të shkencave shoqërore, siç jam unë dhe kolegja ime dhe të tjerë. Kështu që temat që diskutuan ishin nga më të ndryshmet, nga pjesa e shkencave kompjuteristike, nga pjesa e shkencave shoqërore, siç është juridiku, ekonomia, psikologjia, edukimi, mas komunikimi nga ana e profesoreshave të Tajvanit, dhe domethënë dhe se si ndikon inteligjenca artificiale në këto sfera tani dhe si do të mundet të ndikojë në të ardhmen. Në të ardhmen. Sa kohë është dashur ju për të përgatitur për këtë konferencë ndërkombëtare? Ju e cekët që keni qenë së bashku me një kolege në punimin e punës tuaj që jeni prezentuar, prezentimin e juaj që e keni bërë pikërisht në Itali, në qytetin e Romës? Po na është dashur një vit së bashku me kolegën të përgatisim, edhe pse punimi nuk ka shumë, do të thoja, faqe, mirë po shifet kualiteti i punimit. Thonë kemi punuar një vit, në atë kohë kam qenë edhe në pushimin të lindjes dhe së bashku me kolegën jemi koordinuar në kohën, kur kam qenë e lirë, kam punuar punimin në aspektin juridik, ndërsa kolegja në aspektin psikologjik. Na është dashur një vjet të punojmë në punimin cilin e kemi prezentuar. Cila ka qenë tema fokusi në këtë punim? Tema ka qenë, ku jeni fokusuar do e thoja në gjuhën shqipe, se
titulli ka qenë në gjuhën angleze, me thonë ka qenë abuzimi ndaj grave dhe aspektet juridike dhe psikologjike në kohën e reintegrimit. Do me thonë se sa janë të reintegruara femrat të cilat janë të abuzuara nga partnerët, në vendet e punës, pa marrë parasysh se nga kush janë të abuzuara. Dhe kemi pas edhe një survey, apo si i themi një lloj interviste anonime, ndaj femrave të cilat kanë qenë të abuzuara dhe ato rezultate i kemi paraqitur me grafikone, nga që normal shumica e tyre nuk dojnë të shfaqen me emra mbi emra, dhe ato rezultate i kemi paraqitur edhe në konferencën ndërkombëtare. Sidomos kishim edhe pyetje gjatë prezentimit nga profesoreshat e Taiwanit, ishin të interesuara se sa janë këto femra të reintegruara apo sa përkrahen nga shoqëria në Republikën e Maqedonisë. Për vendin, për Maqedoninë apo? Po, tema ka qenë bazuar në Republikën e Maqedonisë. Do të thonë kemi intervistuar femra të abuzuara në Republikën tonë dhe pyetjet kanë qenë rreth asaj, do të thonë sa institucionet i përkrajnë femrat e tilla, sa kanë gjetë përkraje nga familjarët bazë, cilët i përkasin e të tjera. Do të thonë kishim edhe pyetje, edhe më interesante ishte kjo pjesë, interesimi i të tjerëve, edhe pse nuk ishin pjesë juridikut apo psikologjisë, kishim pyetje nga më të ndryshmet nga profesorë nga vendet e ndryshme të botës. Pasi që jemi në kjo pjesa, si është gjendja e kësaj kategorie të femrave apo të grave në vendin tonë, pasi që jeni edhe një juriste dhe sa i din të themi edhe gratë të drejtat e tyre? Po kryesisht jo, zonja Rejhan, sidomos ata që kanë një nivel më të ulët të arsimit, do të thonë nuk i din të drejtat e tyre juridike dhe të drejtat e tyre në përgjithësi, të cilat u takojnë nga ligje, kështu që pikërisht ata ishin më të abuzuara dhe me pak mbështetje nga familjarët, mirë po edhe nga institucionet. Kështu që, do të thonë, kur kishim një pyetje se sa keni përkrajnë në institucioneve shtetërore, shumica nuk dinin ku të drejtohen, do të thonë ku munden të drejtohen. Kështu që përfundimi është se këta gra zakonisht janë të përkrahura vetëm nga organizatat ndërkombëtare që ekzistojnë në Republikën tonë apo nga ato humanitare, siç janë të ndryshmet në vendin tonë, dhe pikërisht fatkeqësisht nga institucionet shtetërore nuk kemi një farloj përkraje. Dhe si një sugjerim nga ana e profesoreshës nga Tajvani, Ling, ajo thotë se domethënë duhet ndoshta të ngritet niveli i arsimit të femrave në Republikën tonë dhe të kemi trajnime për këto gra që domethënë të vetë arsimohen, nëse nuk kanë pasur mundësi të arsimohen, të vetë arsimohen, pastaj të jenë kyç edhe në shoqëri, të japin domethënë mundin e tyre në shoqëri që se jetës nuk i dihet, që të jenë domethënë të reintegrohen në shoqëri dhe të jenë më të lira në aspektin e dhunës që e kanë përjetuar, domethënë mos të kenë trauma nga ajo veçmë, nga që kolegja në fjalë analizoi edhe pjesën e traumave të këtyre grave, domethënë ka gra që traumat mund të jenë të ndryshme, qoftë ato fizike ndoshta harrohen, mirë po psikologjike, po mentale ato kalojnë vite derisa të largohen, frigrat pastaj që mund të ekzistojnë tek këta femra, sidomos edhe kur janë të përfshirë edhe fëmijët. Gjitha këto domethënë duhet institucionet shtetërore t'i marrin në përkrahje dhe të kitë trajnime të ndryshme për t'i reintegruar edhe për t'i qetësuar edhe për t'ua shfrytzuar edhe kapacitetin e tyre, sepse çdo femër në një farë mënyre ka ndonjë lloj mjeshtrie dhe ndonjë lloj domethënë intelekti për të kontribuar në shoqërinë tonë. Pikërisht, që të jenë sadopak edhe të pavarura në këtë drejtim dhe të bëhen të zoja të vetvetes, sepse jetës, siç e cekët edhe ju, nuk i dihet dhe duhet të vazhdojë. Çfarë duhet bëhet në këtë drejtim në vendin tonë? Përveç që ju e cekët pak a shumë trajnime të gjëra të tilla, po çfarë konkretisht? A duhet edhe ndryshime të themi në ligje të bëhen? Ndryshime në ligje nuk kisha në vendin tonë, në ligjet, sidomos ligjet e familjes dhe për dhunën familjare, domethënë janë po sa zbatohen ato ligje? Zbatimi është në bazë të institucioneve, domethënë zbatimi duhet të mvaret nga institucionet. Për të mvarur nga institucionet, domethënë gjitha këto janë të ndërlidhura, duhet të kemi fonde nga shtetet europiane, për të pasur fonde ne duhet të kemi domethënë një farë lloj
korelacioni dhe të jemi pjesë e Bashkimit Evropian, që do më thonë mundohet Republika e Maqedonisë të jetë pjesë e saj. Kështu që mendoj se edhe institucionet tona shtetërore duhet të kërkojnë më tepër kësaj lloj fonde për të formuar institucione dhe për të integruar femrat e tilla në shoqëri dhe për të avancuar në këtë aspekt. Kjo është ajo që kishmi sugjeruar së bashku me kolegën time, do thotë që institucionet më tepër të angazhohen, nga që si që ceka edhe në intervistën që e bërëm, apo në survejnë që e bërëm ndaj femrave të abuzuar, ata nuk e din edhe ku të drejtohen në institucionet shtetërore. Shkëmbeten në dorë të fatit, fatkeqësisht. Edhe shumica edhe vazhdojnë të jenë pjesë e shtypjes apo dhunës që e përjetojnë për shkak se nuk kanë asnjë lloj përkrahje. Përkrahje, dhe kjo është për të ardhur keq se gjithmonë duhet i përkrajmë këto femra, këto gra që një herë për gjithmonë t'i japim fund sepse bëhet fjalë edhe për jetën e tyre. Dhe sado që t'jetë përveç neve ndikon edhe tek fëmijët kur bëhet fjalë kur kemi me një familje dhunë që kemi edhe antar tjerë që janë fëmijët. Kthehemi përsëri tek konferenca. Çfarë e bëri punimin e juaj të veçantë, themi, duke pasur se keni pasur një temë goxha interesante dhe gjithmonë kjo temë është që ju intereson më shumë botës. Ajo që e bëri specifike temën tonë ishte pjesa e surveyt, do më thonë intervistës private që e kemi bërë, mirë po edhe statistika që e kemi paraqitur këto, do me thonë gjitha ato që e kemi analizuar mbi 50-100 gra, i kemi nxjerrë me grafikone, do me thonë rezultatet e kemi nxjerrë me grafikone dhe pasta ishte edhe prezentimi. Këta të dyjat e kam bërë specifike, nga që kishte me rëndësi edhe prezentimi në gjuhën angleze, me shembuj konkret dhe aspekti pyetjeve. Këta të trija, do me thonë, e kanë bërë prezentimin tonë që t'jetë ish përblyer me prezentimin më i mirë i konferencës. E keni pritur keq problem sepse Maqedonia, të themi, është një vend i vogël dhe të merrni një çmim si punimi më i mirë në atë konferencë ndërkombëtare që ka pasur edhe shumë vende tjera nga e gjithë bota të ndryshme, dhe si e prisni këtë çmim? Isha e surprizuar e befasuar. Më interesantja ishte se ndaj me e kishte më tepër pyetje, do më thonë kur prezentoja, ama nuk e prita se do të ketë Best Paper Award, kështu që isha e surprizuar. Unë isha dhe keynote speaker, që do thotë si një ligjëruese kryesore e asaj konference që edhe udhëheqja konferencën, mirë po sa i përket aspektit të punimit nuk e kam prit, më erë sikur një befasi e ëmbël, cilën befasi, do më thonë, kolegja nuk ish prezente aty, ishte në Maqedoni, ja dërgova si befasi edhe asaj edhe u gëzua dhe ajo normal. Normal, keni fituar një çmim që duhet të vlerësuar dhe shpresoj në të ardhmen të mirëni pjesë edhe në konferenca tjera që siç janë ndërkombëtare kështu nga e gjithë bota dhe të mirëni çmime, pse jo. Mund na thoni se çfarë metoda apo çësje kërkimore përdoret në punimin tuaj? Metodat kërkimore që kemi përdorur ka qenë metoda juridike, psikologjike, metoda hulumtuese kërkimore, pastaj ka qenë metoda e grafikoneve, gjithsesi metoda e paraqitjes së tyre në mënyrë statistikore. Më thonë edhe metoda e fundit ka qenë ajo e statistikës, do të thotë kemi nxjerrë nëpërmjet grafikoneve të ndryshme, kemi nxjerrë edhe rezultatet në mënyrë statistikore. E keni pasur të vështirë t'i merrni të gjitha të dhënat, sepse këto të dhëna duhet të marren nga institucionet kompetente? Po, e kemi pas të vështirë së bashku me kolegën, sidomos ajo ka qenë në teren, nga që unë isha në angazhuar në shtëpi me beben, ka qenë e vështirë, sidomos në aspektin e asaj të grumbullimit të të dhënave dhe aspektit e asaj se ndonjëherë edhe gratë e abuzuara kanë qenë të friguara mos po nxjerret emri. Mirë po, më thonë, ajo normal është bare ditur prej fillim se do të jetë anonime. Nuk do t'ju zbulohet identiteti. Aspekti i grumbullimit të të dhënave ka qenë pjesa më e vështirë, edhe në fund aspekti i grafikonave, do të thonë shfaqja e rezultateve ishte pak se duheshte edhe matematik,
statistikë. Ju ka ndihmuar të themi pak edhe nga keni kërkuar ndihmë edhe nga kolegët tjerë, të themi ekonomistët e kështu me radhë pak për... Nga shkencat natyrore, po, dhe me thonë aspektin e shfaqjes së rezultateve, sidomos në pjesën e matematikës, atyre statistikave, nga që ne të shkencave shoqërore paka shumë i dim ato, po, në këtë pjesë kemi kërkuar ndihmë. Kjo është mirë, paktën edhe nëse keni kërkuar, e keni shpërblyer me një çmim. Po. Kështu që duhet ju janë falemnderuese për punën që keni bërë. Si kontribon të themi inteligjenca artificiale në fushën e ekonomisë dhe juridikut sipas jush? Në aspektin juridik, do më thonë, inteligjenca artificiale mund të na ndihmojë nëpërmjet, sepse si që dim, ne duhet edhe të dim si ta përdorim inteligjencën artificiale, nga që gabimi më i madh që bëhet sot është vetëm kërkohen të dhënat gatshme. Mirë po, mundemi ta përdorim edhe si një komunikim me inteligjencën artificiale në atë aspekt që të marrim, domethënë, ligjet që i kemi dhe të mundemi në mënyrë kritike ta shfaqim nëpërmjet inteligjencës artificiale çfarë mund të ndryshojmë sa i përket aspektit juridik. Mirë po, zakonisht kjo bëhet më tepër mund të them se inteligjenca artificiale mund të ndikojë në shkencat natyrore, në aspektin juridik mund të ndikojë vetëm në ndryshimin e ligjeve, çfarë është, domethënë, ligji më perfekt apo më i mirë që mund të aplikohet në Republikën e Maqedonisë. Në këtë aspekt mund të ndikojë edhe mund të shfrytëzohet në mënyrën maksimale të mundshme. Mund të na thoni se cilët janë sfidat etike dhe juridike që paraqet aplikimi i inteligjencës artificiale? Sfidat juridike në aspektin e inteligjencës artificiale në Maqedoni ende nuk kemi një farë lloj sfide të tillë, sepse në përgjithësi ende nuk ka arrit deri në atë nivel në aspektin juridik. Kështu që në aspektin e teknologjisë mund të flet ndonjë profesor i shkencave teknologjike, mirë po në aspektin juridik ende nuk kemi një farë lloj qasje të direkt sa i përket Republikës e Maqedonisë në këtë pjesë, mirë po sfidat e ardhshme mund të jenë ndoshta zaventësimi i ligjeve me ndonjë lloj inteligjencë artificiale të mundshme, në atë aspekt mundet ndoshta të jetë sfidë në të ardhmen. Në të ardhmen. Mund të na thoni se sa ju ka ndihmuar të themi kjo konferencë ndërkombëtare në shkëmbimin e idejave, duke pasur parasysh se ka pasur atje edhe nga vendet e ndryshme të botës, sidomos në aspektin e juridikut. Më ka ndihmuar tepër të shoh se si funksionon sistemi juridik në shtetet e tjera, për shembull sidomos në shtetet aziatike. Kishim pas konferencës edhe një drek apo dark, si ti themi, dhe kishim edhe komunikim të direkt me profesoreshat e Taiwanit dhe Gjeorgjisë. Për shembull, profesoresha e Taiwanit më tregonte se sistemi i arsimit atje, sistemi shëndetësor, janë, më thonë, në mënyrë perfide të rregulluara dhe nuk kishte asnjë lloj ankese për sistemin atje. Në këtë aspekt, do më thonë, mi tregonte detajet se si funksionon sistemi i arsimit në Taiwan, që është pjesë një shtet do më thonë, në pjesën e Azisë. Në këtë aspekt, do më thonë, mund të themi se mund të marrësh diçka të tillë si ide për ta shfaq në shtetin ton, për të pas në ndonjë iniciativë për të ndryshuar ndonjë ligj e gjëra të tjera të tilla. Mirë po, sidomos aspekti praktik, se sa praktikohet, se shifre në ligjet tona janë të bazuara, sidomos ligji i familjes dhe trashëgimisë dhe ligjet civile janë të bazuara në sistemin juridik gjerman në Republikën e Maqedonisë, që i bie se, do më thonë, ligjet janë aty këtu të mira, mirë po sa i përket aspektit praktikës të atyre ligjeve, ne aty ngecim, nga që kemi, do më thonë, problemet ndryshme, si politike, si juridike, kështu që ai aspekt duhet tek ne të ndryshohet, se ligjet, faktikisht nëse i marrim si ligje, janë bazuara në shtetet evropiane, sidomos ligjet e
civile, si që përmenda. Praktika është ajo që ne ngecim në praktikimin e atyre ligjeve. Dhe këtë do me thonë duhet ta marrim si shembull nga shtetet qoftë evropiane, mirë po edhe shtetet e tjera që janë edhe më larg shtetit të Maqedonisë së Veriut. Pikërisht, a mendoni që inteligjenca artificiale do të zaventësojë disa profesione brenda këtyre fushave, sidomos në fushën e juaj që jeni juriste? Ndoshta do ta kishte zaventësuar, ndoshta, mirë po nuk mund të them 100%, pas disa shumë viteve, parlamentin atë aspektin e pjesës së formulimit të ligjeve. Jo, do me thonë, deputetet, këtyre gjërave, mirë po se në parlament kemi, do me thonë, edhe pjesë apo komisionet që formulojnë ligje, cilët janë të përpunuar nga profesorë universitar, ndoshta këtë pjesë do të kishte zaventësuar. Besoj në të ardhmen se do t'jetë pjesë e formulimit të ligjeve të shtetit tonë, si do t'jetë edhe shteteve të tjera. Si mund të përdoret inteligjenca artificiale për të zgjidhur problemet komplekse në juri? Në sferën juridike? Në sferën juridike, unë për shembull personalisht studentët i lejoj ta përdorin inteligjencën artificiale, nga që shumica nuk din ta përdorin. Kështu që në qoftë se din ta përdorish inteligjencën artificiale, shumë kollaj ke në zgjidhjen e problemeve. Shembull, nëse në pyetjet e testit u parashtrojmë një pyetje që ka të bëjë me një case, që i thojnë një rast konkret, u lejoj ta përdorin nga që kanë qasje në gjitha ligjet e botës. Duke i pas parasysh këta gjitha ligjet e botës, mund edhe më lehtë ta zgjidhin rastin konkret për cilën jam duke pyetur. Mirë po, do më thonë, sërisht, inteligjenca artificiale nuk do të thotë se e zaventëson intelektin e njeriut, paka shumë ti duhesh të kesh një farë lloj njohurie që ta përdorësh ato. Për ndryshe, as nuk do dish ta përdorësh. Kështu që do të ndihmon në zgjidhjen e shumë rasteve konkrete. Ndoshta edhe do të ndihmoj edhe në gjyqtarët, në gjykatat civile, do me thonë të zgjidhin rastet më komplekse apo rastet më të ndërlikuara. Kështu që mendoj se është një pozitivitet i mirë i kohës sonë zbulimi i inteligjencës artificiale. Pikërisht, ju e cekët që studentët i lejoni, do me thonë, për çfarë rekomandimesh do ju jepni ju, të themi, studentëve që duan të eksplorojnë, të themi, ndërthurjen midis inteligjencës artificiale dhe disiplinës shoqërore? Rekomandimet janë që të kërkojnë diturin, pa marrë parasysh në çfarë aspekti janë ato të fokusuar, dhe kur veç më kërkojnë diturin dhe kur më janë në atë sferë dhe kur kërkojnë, dhe me thonë, hulumtimet ndryshme, mund edhe t'jenë edhe më të aftë për ta përdorë mënyrën më të mirë inteligjencën artificiale dhe gjithashtu të mundohen në aspekt internacional apo në aspekt ndërkombëtar që mund të kenë qasje. Pse e them këtë? Sepse fatkeqësisht në vendet tona mund të kemi edhe diskriminime të ndryshme, qoftë diskriminime në aspektin gjinor, në aspektet e ndryshme të tjera. Në aspektin ndërkombëtar nuk kenë ashtu lloj diskriminime, vlerësohet dituria dhe vlerësohet punimi, mundi jot që ti e jep. Dhe për në fund, cila do t'ishte tema që do kishi pasur dëshirë të mirë një pjesë në ndonjë konferencë tjetër, të themi, ndërkombëtare, që do e kishi punuar me shumë dëshirë, të themi, me shumë përkushtim të madh? Unë tash jam në përfundim të një libri, i cili është duke u botuar nga një shtëpi botuese në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jam duke prit në përfundimin e saj, kështu që planifikoj konferencën e ardhshme nëntor-dhjetor, aty diku ishte në Dubai, në pjesën e trashëgimisë së femrës në përgjithësi, mirë po edhe pa marrë parasysh gjinin në Republikën e Maqedonisë, sa trashëgojnë femrat në aspektin statistikor të paraqes këto lloj të dhëna dhe t'i prezentoj sërish në ndonjë konferencë ndërkombëtare. Kështu që shpresoj që do të mirni përsëri edhe një çmim, po edhe nëse nuk mirni çmim, shpresojmë. Do ju kemi të ftuar pikërisht edhe për librin që ka interesant që është duke u botuar në Shtetet të Amerikës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju përgëzoj edhe një herë për çmimin e marrë pikërisht në Rom të Italisë, kështu që vetëm suksese në të ardhmen. Faleminderit shumë për ftesën dhe për gjithçka. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për ditën e sotshme që kishim përgatitur, kështu që mua nuk më ngele gjë tjetër veçse t'ju dëshiroj një ditë të këndshme dhe shihemi ditën e nesërme.